Studentët që regjistrohen në degën infermieri pranë Albanian University ju ofrohet mundësia njohjes së menjëhershme të licencës në Gjermani. Fal bashkëpunimit dy palësh, në përfundim të vitit të dytë dhe gjatë vitit të tretë të studimeve, studentët realizojnë praktikën profesionale në klinikën Bavaria Kreisha, ku paguhen me një pagë prej 100 euro në javë. Na kontaktoni në numrat e telefonit ose në adresin e emailit Albanian University, lider në fushën arsimit të lartë, promotor në përgatitjen e elitave.